Në Shqipëri, ashtu si edhe në rajon, burimet të dezinformimit janë edhe së brendshme, pra prodhohen edhe së brendshme, por edhe së jashtme. Dezinformimi në Shqipëri gjatë vitit 2022 është fokusuar në 4 pika kryesore, ka qenë ai agresioni ose si thua lufta e Rusisë në Ukrainë, dialogu mes Kosovës dhe Serbisë dhe tensionet mes tyre. Një tjetër pikë e rëndësishme ka qenë Ballkani i hapur dhe ashtu siç tham pak më parë kanë qenë sulmet kibernetike nga Irani. Ajo çfarë duhet të themi është që ndikimi rus në Shqipëri është më i kufizuar në raport me vendet e tjera të rajonit, sepse dezinformimi nuk është se ka qëllimin parsor për hapjen e propagandës ruse, por më së shumti mbledhjen e kritikimeve në media shqiptare me anë të pretendimeve sensacionale, titujve sensacional, apo edhe si thua paragrafeve apo paragrafeve hyrës, të cilët pretendojnë se ky shkrimi përmban një material shumë interesant që e bën të klikueshëm. Për shembull, ka pasur portale online që kanë ribotuar pretendime të paverifikuara mbi luftën dhe kërcënimet bërthamore që u fol për një periudhë të gjatë kohore gjatë fillimit të konfliktit, apo propaganda ruse sa i përket arsyes për luftën për pjesën e nazismit apo shnazistimit, Ndikimit. Precizimin e kushtimit të përpjekje për të marrë si kanal